Kryeministri në detyri Kosovës Albin Kurti dhe presidenti Francës Emmanuel Macron diskutuan për dialogun kosovë serbi dhe angazhimin për katës për një përgatitje të vërtet dhe për një pjesmarje të vërtet të palve në këtë dialog. Në këtë perspektiv, presidenti Macron shprej unë bështetjen e ti për i fillimin e qarkullimit të malrave mes Kosovës dhe Sërbis, kumtoj zyra e Kryeministri të Kosovës në detyrë. Macron premtoi rritjen e rolit të Francës dhe të ati vet në lehtësimin e dialogut. Ky do të jetë edhe synimi i samitit të Parisit për marrëdhëniet Kosovë-Serbi, samit i organizuar në drejtimin e Francës dhe të Gjermanisë me Bashkimin Evropian, sapo të krijohen kushtet e duhura. Kryeministri në detyr kurti premtoj se Evropa nuk do të ketë kur surpriza nga që e ti shëhë në zbatimin e reciprocitetit, zbatimin efektiv edhe të asaj që ka përmbat në marveshjet e Bruxellit dhe gjithashtu realizimin e premtimeve të bëra para zgjedhëzve. Efektiviteti i dialogut varet nga pjesëmarrja e Evropës. Evropa nuk mund të zëvendësohet nga ndonjë kontinent tjetër, dhas Franca nga ndonjë shtet tjetër. Evropa është edhe mjedisi, edhe perspektiva e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Si pas njoftimit të Krye Ministris, Kurti e falunderoj presidentin Macron dhe qeverin franceze për mbështetjen që i kanë dhënë Franca dhe bashkimi Evropian Kosovës në luftën kunder COVID-19. Ndima Evropianit saktuar për Kosovën filloj me 5 milion euro dhe do të kap vlerën e përgjithshme prej 68 milion eurosh. Kurti të se e informoj presidentin Macron për masat e marra prej qeverisë dhe rezultatet. Kurti në se zbrazëtira e kryuar nga kjo mocion nuk mund të mbushët, e as kriza politike nuk mund të te i kalohët, vetë në përmjet zgjedhjeve të reja, e vetë mënyrë legjitime dhe legale për vënje në jetë të një qeverie të re. Gjdo përpjekje tjetër për të prodhuar në dryshe, ndo një qeveri në gjendjen aktualet të gjërave, do të kaloj për mes udhëve antikushtetuese. Zgjedhjet e reja politike janë të mundshme vetën pas gjithje së krizës shëndetsore. Nga në e presidenti frances Macron shprehu aprovimin për trajtimin e krizës shëndetsore prej qeverisë kosovare.